Atentati me tritol në makinë ndaj 38 vjeçarit Ervin Memo duket se i ka rënë tek toka e gjyshit. Të paktën kjo është pista kryesore e hetimit që ka përzgjedhur grupi hetimor në policinë e Fierit, por edhe veti i lënduari ka deklaruar se të vetmet konflikte që ka janë për pronën. Por sipas tij, debatet nuk kanë qenë aq të ashpra sa të duan ta vrasin, ndërkohë që nuk ka një emër të dyshuar për ngjarjen. Bëhet fjalë për disa konflikte të hershme dhe të vazhdueshme midis familjes Memo dhe kushërimve të tyre të largët për një tokë të trashëguar. Nga informacionet e siguruara nga policia, një pronë në periferi të Fierit, një pjesë e saj e kthyer në vrishtari, familja Memo e ka trashëguar nga të parët e tyre, por për këtë pasuri kanë pretenduar dhe pjesëtarë të tjerë të fisit. Kjo ka shkaktuar konflikte mes palëve deri në hapjen e proceseve gjyqësore që para 15 viteve. Grupi hetimor mori në pyetje shumë persona kushërinë e të njohur të Ervin Memos, por ende nuk ka arritur tek autori që vendosi eksplozivin në makinën e tij. 38 vjeçari është në spital jashtë rrezikut për jetën. Ai hyri në makinë për ta lëvizur atë nga parkimi dhe eksplozivi ishte në sediljen e pasagjerit. Miti i tij Benz kishte kohë lënë atë vend poshtë banesës pasi Memo e kishte nxjerrë në shitje. Shpërthimi që besohet se u bë me telekomand ishte aq i fuqishëm saqë banorët e Fierit qëndruan tërë natën jashtë.